Albastore. Nëse nuk doni ta ndëgjoni zërin, uleni volumin dhe ndjekini historinë vetëm përmes shkrimit. Përshëndetje. Jam një grua, 44 vjeqe. U martova me dashuri në moshën 18 vjeqare. U njoha me bashkëshortin tem. Unë isha vajzë qytete, a e nga fshati. 19 vjeqe u fejova, që në fejes nuk ishte djalë i vendosur. Dhe në moshën 20 vjeqare u martova. Brenda vitit, linda djalin e parë. Atëherë që mendova që do ishim të lumtur, a i filloj të merej me femrat të ndryshme. Dhe bëri pun jo të mira. Ku edhe e mbyllën brenda, e mbajtën disa muaj. E më pas doli. Atëherë, mbas 3 vitesh, linda djalin e dytë. Aje, që ku linda djalin e dytë, nuk rrente më me mua. Nuk më dante. A i njohi shumë femra mbas meje. On, duke rritur 2 djem, vetëm. Mbas i lindi djali dytë, a i iku në Itali. Mua më la me nënën e ti. Zemra ime si durante këto gjëra. Edhe pse, iku në Itali. A i eshte shumë i ftohtë. Nuk më bënte para për djemt, as për t'i veshur për shkollë. Djemt i rrita me shumë vështirësi. Duke punuar vetë me gjërat e fshatit. Duke mbajtur lëp pula, duke shitur vez e qumësht. Deri sa djali i madh mbaroi gjimnazin. Atëherë dhe i dyti u bë 16 vjeç. Vendosa të lënën e ti dhe të ike, edhe në Itali, fillova punë atje. Në atë kohë, gjera ime nuk ndihej mirë. Aje nuk me ofroi. Ishin festat e fundvitit, dhe nuk më la të festoja në shtëpinë e atij. Mbas 3 muajsh më planoi në shtëpi. Atëherë, mbas 8 muajsh, nëna e tij u ndje edhe më keq. Dhe mua më erdhi keq për të. Dhe lash punën dhe u ktheva në Shqipëri. Djemt janë me atë, pasi kam filluar punë edhe ata. Por aje është i njajte. Kam vuajtur shumë, kam punuar për burrë dhe për grua. Kam 24 vite që i mbaj nënën. Tani jam vetëm me atë. Ajo është 81 vjeqe, djem janë në Itali. Ata më treguan që burri em kishte marrur një grua tjetër dhe jetonin bashk. Atëherë nuk durova as on. Isha lodhur nga gjërat e ti. Dhe në nëse ti i premtova që do kujdesem për të deri në ditën e fundit. Sepse ishte një grua shumë e mirë. Që burrin nuk e kishte. Dhe të vetmin djalë e kishte burrin tem. Unë vendosa të lidhe me dika, dhe nuk kisha as ide. Deri ditën kur erdhi posteri. Të më sjellte
فاكتوراً الرمان. Ai gjithmonë më kishte shikuar me një sy tjetër. Por unë nuk e vëreja këtë gjë atë shumë. Deri në këtë moment kur doja edhe unë. Ai më kërkoi numrin dhe unë ja dhash. Më pas, më thirrën në telefon të takohemi. Unë pranova. Por të gjitha, ja tregoja vjehrës time. Dhe ajo më lejoi, daljam në një lokal. Bisedonim, a i më thante, se i kisha pëlqyer gjithmonë. Dhe unë i thash, që nuk të kam vën rej. Ai më tha që koko, që hede që nuk kaloni mirë me burrin. Por te nuk më japja as një rast të flesim. Dhe atë, duke biseduar, ai më ftoi në hotel. Dhe unë pranova, se kisha kohë të gjatë pa bërë atë punën. Shkuam atje. Ai filloi të më pothuaj, por unë nuk ndihesha mirë. Dhe i thash të lutem dhe të ma kryej atë punën. Dhe më lër të shkoj. Sepse sonte nuk ndihem shumë mirë. Dhe aje më kuptoi, nxori shkopin e ti, e lagu paksa vetëm, dhe më afroi tek zogu em. Filloi të më kryej atë punën vetëm 30 minuta. Dhe më pas u der. Dhe pasaj pushuam pak, tham që në takohemi prapë. Dhe on ika në shtëpe, vjehrës i tregova qëfar kisha bërë. Ajo më tha vazhdo jetën si të duash. Dhe në fund do të shpërblehesh nga on. Nuk e dija për qëfar e kishte fjallën. Deri sa një dit nuk ndihej mirë as pak. Dhe më tha që tërë pasurin e ti e kishte vendosur në emrin të emë. Lazgja nuk i kishte lënë djalit të saj. Unë i thash që nuk kam denjur me ty për pasurin, por aja me dëshirë e kishte bërë. Dhe nuk kaluan 50, ajo iku nga jeta. Dhe tani, unë jetoj me të dashurin tem posterin në shtëpin e vjehrës. Dhe jam shumë e lumtur me të. Nëse dani të ndeqni historit tjera, bëjeni subscribe.